1 Samuelit, kapitulli 9. Kishte një njeri të Benjaminit, që quhej Kish, ishte biri Abielit, biri Cerorit, biri Bekorathit, biri Afjaut, biri një Benjaminiti, një njeri i fortë dhe trim. Ai kishte një djalë të quajtur Saul, i ri dhe i bukur, ndërbit e Izraelit, nuk ishte asnjë më të bukur se ai. Që nga supet e lartë, ai u akalonte, për shtat, gjithë njerëzve të tjerë. Gomarët e Kishit, atit të Saulit, kishin humbur. Kishi i tha të birit, Saulit, merr me vete një nga shëbëtorët, çoj dhe shko të kërkosh gomarët. Kështu ai kaloi në përkrainën malore të Efraimit dhe përshkoi vendin e Shalishas pa i gjetur. Pastaj kaloi nëpër vendin e Shalimit, por nuk ishin as aty. Përshkuan pastaj vendin e Benjaminitëve, por nuk i gjetën as aty. Kur arritën në vendin e Cufit, Saul i tha shëbëtorit të tij që ishte me të: "Çohu, të kthehemi, që të mos ndodh që i matë të hiqë mendin nga gomarët dhe të filloj të shqetësohet për ne." Shëbëtori i tha: "Ja, në këtë qytet jeton një njeri i Perëndis, që nderojnë shumë. Tërë ato që ai thot, realizohen patjetër. Tani, le të shkojmë atje. Ndofta do të na tregoj rrugën që duhet të ndjekim." Saul i tha shëbëtorit të tij: "Por ja, në qoftë se shkojmë, çfarë ti çon njeriu të Perëndis? Sepse buka e thazëve tan ka mbaruar dhe nuk kemi asnjë dhuratë për t'i çuar njeriu të Perëndis. Çfarë kemi me vete?" Dhe shëbëtori u përgjigj Saulit, duke thënë: "Ja, un kam në dorë një çerek sikli prej argjendi. Do t'ja jap njeriu të Perëndis dhe ai do të na tregoj rrugën që duhet të ndjekim." Në të kaluarën në Izrael, kur dikush shkonte për të këshilluar me Perëndin, thoshte: "Çohu të shkojmë te shikuesi, sepse profeti sotëm në të kaluarën quhej shikues." Atëherë Saul i tha shëbëtorit të tij: "Mirë the, çohu të shkojmë." Dhe u drejtuan nga qyteti ku gjendej njeriu i Perëndis. Ndërsa merrnin të përpjetën që të çonin në qytet, takuan rrugës dy vajza që kishin dalë për të mbushur ujë dhe i pyetën ato: "Këtu është shikuesi?" Ato përgjigjen duke thënë: "Po, ja ku është pak përpara jush. Nxitoni. Sot erdhi në qytet, sepse sot populli duhet të bëjë një flijim në vendin e lartë. Sa të hyni në qytet, do ta gjeni me siguri para se të ngjitet në vendin e lartë për të ngrënë. Populli nuk do të hajë derisa ai të mbërri, sepse ai ka për të bekuar flijimin. Pastaj të ftuarit do të fillojnë të hanë. Prandaj ngjituni lart, sepse tani do ta gjeni." Kështu u ngjitën në qytet. Ndërsa ata hynin në qytet, Samueli dilte në drejtim të tyre për të ngjitur në vendin e lartë. Por një ditë para arritjes së Saulit, Zoti e kishte lajmëruar Samuelin duke thënë: "Nesër në këtë orë do të dërgoj një njeri nga vendi i Benjaminit, dhe ti do ta vajosësh si udhëheqës të popullit tim të Izraelit. Ai do ta shpëtoj popullin tim nga duart e filistejve, sepse pashmërimin e popullit tim, sepse britmat e tij arritën deri tek unë." Kur Samueli pa Saulin, Zoti i tha: "Ky është njeriu për të cilin të fola. Ai do të mbretërojë mbi popullin tim." Pastaj Sauli ju afrua Samuelit në mes të portës dhe i tha: "Tregom të lutem, ku është shtëpia e shikuesit?" Samueli u përgjigj Saulit dhe i tha: "Jam unë shikuesi. Ngjitu para meje në kodër. Sot do të hani me mua. Nesër në mëngjes do të lë të shkosh dhe do të të tregoj tërë ato që ke në zemër. Për sa përket gomarëve të tu që të kanë humbur 3 ditë më parë, mos u mërzit se i kanë gjetur. E kujt i drejtohet që dëshira e Izraelit, vetë se ty dhe të shtëpisë atit tënd?" Sauli, duke përgjigjur, tha: "A nuk jam unë një Benjaminit, një nga fiset më të vogla të Izraelit? Dhe familja ime, a nuk është vallë më e vogla gjithë familjeve të fisit të Benjaminit? Pse më flet pra në këtë mënyrë?" Atëherë Samueli mori Saulin dhe shëbëtorin e tij, i futi në sallë dhe i uli në krye të tryezës së të ftuarve që ishin rreth 35 veta. Pastaj Samueli i tha gjellëbërësit: "Sill pjesën që të dhash dhe për të cilën të thash vëre më njan." Gjellëbërësi mori atëherë kofshën dhe atë që ngjitej asaj dhe ia vuri përpara Saulit. Pastaj Samueli tha: "Ja, ajo që u mbajt rezervë, u vëmë një anë për ty. Hajes është ruajtur enkas për ty kur ftova popullin." Kështu atë ditë Sauli ëngri bashkë me Samuelin. Pastaj zbritën nga vendi i lartë në qytet dhe Samueli foli me Saulin mbi Taraz. Të nesër me ngritën herët në të gdhirë, Samueli e thirrri Saulin në Taraz duke i thënë: "Çohu, dhe unë do të lë të shkosh." Sauli u ngrit dhe që të dy, ai dhe Samueli, dolën jashtë. Kur zbritën në periferi të qytetit, Samueli tha Saulit: "Thuaj shëbëtorit të kaloj para nesh dhe të shkoj përpara, por ti ndalu një çast, në mënyrë që të ke mundësi të të njoftoj fjalën e Perëndis." 1 Samuelit, kapitulli 10. Atëherë Samueli mori një enë të vogël me vaj dhe e derdhi mbi kokën e tij. Pastaj e puthi dhe tha: "A nuk të ka vajosur Zoti si kreu i trashëgimisë së tij? Sot, kur të ikësh nga unë, do të gjesh dy njerëz pranë varrit të Rakeles në kufirin e Benjaminit, në Celca. Ata do të të thonë: 'Gomarët që shkove të kërkosh u gjetën.'
Tani Yutat nuk shqetësohet për gomarët, por për ju, dhe thotë: "Çfarë duhet të bëj për birin tim?" "Pastaj ti do ta kalosh atë vend dhe do të arrish në lisin e Taborit. Aty do të takosh tre njerëz që shkojnë për të adhuruar Perëndin në Bethel. Njëri do të mbajë tre keca, tjetri tri buk dhe i treti një calik me verë. Ata do të të përshëndesin dhe do të të japin dy buk që do t'i marrësh nga duart e tyre. Pastaj ti do të arrish në kodrinën e Perëndis, ku gjendet garnizoni filistejve. Dhe këtu, duke arritur në qytet, do të takosh një grup profetësh që do të zbresin nga vendi i lartë, të paraprirë nga një harp, një dajre, një fyell dhe një qeste, dhe që do të bëjnë profeci. Atëherë fryma e Zotit do të të ngarkojë të bësh profeci me ta dhe do të shëndërrohesh në një njeri tjetër. Kur këto shenja do të realizohen, bëj atë që rasti kërkon, sepse Perëndia është me ty. Pastaj ti do të zbresësh para meje në Gilgal. Dhe ja, unë do të zbres të ti për të ofruar holokauste dhe për të kryer flime falënderimi. Ti do të presësh 7 ditë derisa unë të vi te ti dhe të të them çfarë duhet të bësh." Sapo ktheu kurrizin për të lënë Samuelin, Perëndia ja ndërroi zemrën në një tjetër dhe tëra ato shenja u realizuan po atë ditë. Sapo arritën atje në kodër, një grup profetësh i doli përpara. Atëherë ai u ngarkuan nga fryma e Perëndis dhe filloi të bëj profeci në mes tyre. Atëherë tëra ata që e kishin njohur më parë, duke parë që profetizonte bashkë me profetët, i thoshin njëri tjetrit: "Çfarë i ka ndodhur birit të Kishit? Është edhe Sauli midis profetëve?" Pastaj një vendas u përgjigj, duke thënë: "Po kush është ati i tyre?" Për këtë arsye u bë proverb thënia: "Është edhe Sauli midis profetëve?" Me të mbaruar profecitë, Sauli u drejtua në vendin e lartë. Pastaj u ungji Saulit e pyeti atë dhe shërbëtorin e tij: "Ku keni vajtur?" Ai u përgjigj: "Të kërkojmë gomarët." Por duke parë se nuk ishin, shkuam te Samueli. Ungji Saulit shtoi: "Më trego, të lutem, çfarë ju tha Samueli?" Kështu ju përgjigj Sauli: "Unë gjithë të ti." A i në asiguroj që gomarët i kishin gjetur, por nuk tha asgjë lidhur në atë që Samueli kishte thënë për mbretërinë. Pastaj Samueli mblodhi popullin para Zotit në Micpa dhe u tha bijve të Izraelit: "Kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit: Unë nxorra Izraelin nga Egjipti dhe ju çlirova nga duart e egjiptasve dhe nga duart e të gjitha mbretërve që u shtypnin. Por sot ju keni hedhur poshtë Perëndin tuaj, që u ka shpëtuar nga fatkeqësitë dhe mundimet tuaja dhe i thoni: Cakton një mbret mbi ne. Prandaj paraqituni para Zotit sipas fiseve dhe sipas mijësheve." Pastaj Samueli afroi tër fiset e Izraelit dhe u zgjodh fisi Benjaminit. Pas kësaj afroi fisin e Benjaminit sipas familjeve të tij dhe u zgjodh familja e Matrit. Pastaj u zgjodh Sauli, biri i Kishit. E kërkuan, por nuk e gjetën. Atëherë u këshilluan përsëri me Zotin: "A ndodhe tanim këtu?" Zoti u përgjigj: "Ja ku është shërur midis bagazheve." Vrapuan ta nxjerrin që andej. Kështu ai u paraqit para popullit dhe ishte më i lartë se gjithë njerëzit nga supi e lartë. Pastaj Samueli tha tër popullit: "E shihni atë që ka zgjedhur Zoti? Nuk ka asnjë si ai në tër popullin." Kështu tër populli lëshoi brit magazimi dhe thirri: "Roft mbreti." Atëherë Samueli i paraqiti popullit të drejtat e mbretërisë dhe shkoi në një libër që vendosi përpara Zotit. Pas kësaj, Samueli ktheu tër popullin, secili shkoi në shtëpinë e tij. Edhe Sauli shkoi në shtëpinë e tij në Gibea, dhe me të shkuan njerëz trima, të cilëve Perëndia u kishte prekur zemrën. Por disa njerëz që nuk vlenin asgjë thanë: "Si mund të na shpëtojë ky njeri?" Kështu e përçmuan dhe nuk i bën asnjë dhuratë, por ai nuk tha asnjë fjalë. 1 Samuelit, kapitulli 11. Pastaj Amoniti Nahash shkoi të ngrej kampin kundër Jabeshit të Galadit. Atëherë tërë ata të Jabeshit i thanë Nahashit: "Lidh aleancë me ne dhe ne do të të shërbejmë." Amoniti Nahash ju përgjigj kështu: "Unë do të bëj aleancë me ju me këtë kusht: t'ju nxjerr syrin e djathtë të gjithëve për të poshtëruar tër Izraelin." Pleshtë Jabeshit i thanë: "Na jep 7 ditë kohë që të dërgojmë lajmëtar në tër territorin e Izraelit. Dhe në qoftë se nuk vjen asnjëri për të na shpëtuar, do të dorëzohemi në duart e tua." Kështu lajmëtarët arritën në Gibea të Saulit dhe njoftuan këto fjalë para popullit. Atëherë tër populli ngriti zërin dhe qau. Ndërkaj Sauli po kthehej nga fshati pas qeve të tij. Dhe Sauli tha: "Çfarë ka populli që qan?" I njoftuan atëherë fjalët e njerëzve të Jabeshit. Me të dëgjuar këto fjalë, fryma e Perëndis përfshiu Saulin, zemërimi i të cilit u rrit me të madhe. Ai mori një pendë qesh, i preu qet cop-cop dhe i dërgoi në të gjithë territorin e Izraelit me anë të lajmëtarëve, duke thënë: "Kështu do të trajtohen qet, e ati që nuk do të ndjek Saulin dhe Samuelin." Tmerri i Zotit zuri popullin dhe ai u ngrit si një njeri i vetëm. Sauli i kaloi në revis në Bezek dhe ishin 300.000 bitë e Izraelit dhe 30.000 burra të Judës. Pastaj u than lajmëtarëve që kishin ardhur: "Kështu do të thoni njerëzve të Jabeshit nga Galati: Nesër
Kur dielli të filloj të ngrohë, do të çliroheni. Lajmëtarët shkuan t'ua njoftojnë këtë njerëzit e Jabeshit, të cilët u gëzuan. Atëherë njerëzit e Jabeshit u thanë amonitëve: "Nesër do të vim tek ju dhe do të bëni ç'të doni me ne." Të nesër me Sauli e nda popullin në tri grupe, të cilët hynë mes të kampit armik para mëngjesit dhe grinë amonitët deri në zhek të ditës. Ata që shpëtuan u shpëndan dhe nuk mbetën as dy veta bashkë. Populli tha atë Samuelit: "Kush ka thënë, a duhet të mbretërojë Sauli mbi ne? Na jepni këta njerëz dhe ne do t'i vrasim." Por Sauli u përgjigj: "Asnjëri nuk do të vritet në këtë ditë, sepse sot Zoti ka realizuar një çlirim të madh në Izrael." Pastaj Samueli tha popullit: "Ejani, shkojmë në Gilgal dhe aty ta përtërim mbretërinë." Kështu tër populli shkon në Gilgal dhe aty përpara Zotit në Gilgal e caktuan Saulin mbret. Aty përpara Zotit ofruan vlime falënderimi. Dhe po aty Sauli dhe tër njerëzit e Izraelit u gëzuan shumë. 1 Samuelit, kapitulli 12. Atëherë Samueli tha tër Izraelit: "Ja, unë ju dëgjova për të gjitha ato që më thatë dhe vura një mbret mbi ju. Dhe tani ja, mbreti që do të shkoj para jush. Unë tashmë jam plak dhe i finjur dhe bitë mi janë midis jush. Unë kam ecur para jush, qysh nga rinia ime deri më sot. Ja ku jam, dëshmoni kundër meje përpara Zotit dhe përpara atij që është vajosur. Kujt i kam marrë kaun, kujt i kam marrë gomarin, kujt i kam ngrënë hakun, cilin kam shtypur, nga duart e kujt kam pranuar ndonjë dhuratë që më ka zënë syt, unë do t'ju a kthej." Ata ju përgjigjen: "Ti nuk na ke ngrënë hakun, nuk na ke shtypur dhe nuk ke marrë asgjë nga duart e askujt." Ai u tha atyre: "Zoti është dëshmitar kundër jush dhe i vajosuri i tij është dëshmitar në të ditë që nuk gjetet asgjë në duart e mia." Ata ju përgjigjen: "Po, ai është dëshmitar." Atëherë Samueli i tha popullit: "Është Zoti që i vendosi Mojsiun dhe Aronin dhe që i nxori jetrit tuaj nga Egjipti. Prandaj paraqituni që unë të kem mundësi para Zotit të vënë në dukje bashkë me ju veprat e drejta që Zoti ka kryer për ju dhe për jetrit tuaj." Pas vajtjes së Jakobit në Egjipt dhe mbas thirrjeve të jetrëve tuaj drejtuar Zotit, Zoti dërgoi Mojsiun dhe Aronin që i nxorën jetrit tuaj nga Egjipti dhe i bëri të banojnë në këtë vend. Por ata e harruan Zotin, Perëndinë e tyre, dhe ai shiti në duart e Siseras, komandantit të ushtrisë së Acorit, dhe në pushtetin e filisteve dhe të mbretit të Moabit, të cilët u shpallën luftë atyre. Atëherë i thirrën Zotit dhe i thanë: "Kemi mëkatuar, sepse kemi braktisur Zotin dhe u kemi shërbyer Baalve dhe Ashtarothëve. Por tani na çliron nga duart e armiqve tan dhe ne do të shërbejmë ty." Dhe kështu Zoti dërgoi Jerubadin, Bedanin, Jeftin dhe Samuelin dhe ju çliron nga duart e armiqve tuaj që ndodheshin rreth e rrotull dhe ju jetuat në siguri. Por kur pat që Nabashi, mbreti i bijve të Amonit, filloi të lëviz kundër jush, më that: "Jo, një mbret duhet të sundoj mbi ne." Pikërisht, kur Zoti, Perëndia juaj, ishte mbreti juaj. "Ky është, pra, mbreti që keni zgjedhur dhe keni kërkuar. Ja, Zoti ka dhënë një mbret mbi ju. Në qoftë se keni frikë nga Zoti dhe i shërbeni dhe dëgjoni zërin e tij, dhe nuk ngrini krye kundër urdhërimeve të Zotit, atëherë ju dhe mbreti që mbretëron mbi ju do të ndiqni Zotin, Perëndin tuaj. Por në rast se nuk i bindeni zërit të Zotit dhe kundërshtoni urdhërimet e tij, atëherë dora e Zotit do të ngrihet kundër jush, ashtu siç është ngritur kundër etërve tuaj. Prandaj tani ndaluni dhe shikoni këtë gjë të madhe që Zoti do të bëjë para syve tuaj. A nuk kemi vallë në kohën e korrjes së grurit? Unë do të kërkoj ndihmën e Zotit dhe ai do të dërgoj bubullima dhe shi. Kështu do të kuptoni dhe do të shihni se e keqja që keni bërë duke kërkuar një mbret për ju është e madhe në sytë e Zotit." Atëherë Samueli kërkoi ndihmën e Zotit dhe ai dërgoi atë ditë bubullima dhe shi. Dhe tër populli pati një frikë të madhe nga Zoti dhe nga Samueli. Pastaj tër populli tha Samuelit: "Lutu Zotit, Perëndis tënd, për shërbëtorët e tu që të mos vdesin, sepse tër mëkateve tona u kemi shtuar të keqen e kërkimit të një mbreti për ne." Samueli u përgjigj popullit: "Mos u friksoni. Edhe se keni bërë gjithë këtë të keqe, mos lini së ndjekur i Zotin, por shërbeni Zotit me të gjithë zemrën tuaj. Mos u largoni për të ndjekur gjëra të kota që nuk vlen as lirojnë, sepse janë gjëra të kota. Sepse Zoti nuk do ta braktis popullin e tij për hir të emrit të tij të madh, sepse i pëlqeu Zoti do t'ju bëj popullin e vet. Sa për mua, mos ndot kurrë që unë të mëkatoj kundër Zotit duke hequr dorë nga lutjet për ju. Përkundrazi, do t'ju tregoj rrugën e mirë dhe të drejtë. Vetëm keni frikë nga Zoti dhe shërbeni besnikërisht me gjithë zemrën. Mbani parasysh gjërat e mëdha që ka bërë për ju. Por në rast se vazhdoni të bëni të keqen, si ju ashtu edhe mbreti juaj do të flakeni tutje." 1 Samuelit, kapitulli 13. Sauli ishte 30 vjeç kur filloi të mbretëroj. Dhe pasi mbretëroj 2 vjet mbi Izraelin, ai zgjodhi 3000 ushtarë të Izraelit.
2000 rinin me të në Mikmash dhe në krajinën malore të Betelit, dhe 1000 me Jonathani në Gibea të Benjaminit. E ktheu prapa pjesën tjetër të popullit, se cili shkoj në qadrën e vetë. Jonathani e mundi garnizonin e Filisteve që ndodhen në Geba, dhe Filistejt e mësuan këtë ngjarje. Atëherë Sauli urdhëroi që t'u binin borive në tërvendin, duke thënë: "Leta din hebrejt." Dhe në tër Izraelin filluan të thonë: "Sauli mundi garnizonin e Filisteve, dhe Izraeli tani urrehet nga Filistejt." Kështu populli u thirr në Gilgal për të shkuar pas Saulit. Edhe Filistejt u mblodhën për të luftuar kundër Izraelit me 30.000 qerre, 6.000 kalorës dhe shumë njerëz si rëra në bregun e detit. Ata u nisën pra dhe u vendosën në Mikmash, në lindje të Beth Avenit. Kur Izraelitët e panë se ishin në rrezik, sepse populli u gjen ngushtë, u fshehën në shpella, në gëmusha, në shkëmbi, në guva dhe në hauze. Disa hebrejt kaluan Jordanin për të vajtur në vendin e Gadit dhe të Galadit. Sauli ishte ndër në Gilgal dhe tër populli shkonte pas tij duke u dridhur. Ai priti shtatë ditë sipas kohës së caktuar nga Samueli. Por Samueli nuk po vinte në Gilgal dhe populli kishte filluar të shpërndajë lart tij. Atëherë Sauli tha: "Më sillni holokaustin dhe flimet e falënderimit." Pastaj ofroi holokaustin. Sapo kishte mbaruar së ofruari holokaustin, kur erdhi Samueli. Dhe Sauli i doli përpara për ta përshëndetur. Por Samueli i tha: "Çfarë bëre kështu?" Sauli u përgjigj: "Kur pashë populli përshëndaj larg meje, që ti nuk kishe arritur ditën e caktuar dhe që Filistejt po mblidheshin në Mikmash, thash me vete: tani Filistejt do të mësule në Gilgal dhe unë ende nuk jam lutur Zotit." Prandaj mblodha veten dhe ofrova holokaustin. Atëherë Samueli tha Saulit: "Ti ke vepruar pa mend. Nuk e respektuar urdhërimin që Zoti, Perëndia yt, të kishte dhënë. Në fakt Zoti do të vendoste përgjithë mbretërinë tënde mbi Izraelin. Tani, përkundrazi, mbretëria jote nuk ka për të vazhduar. Zoti ka kërkuar një njerëz sipas zemrës së tij dhe Zoti ka caktuar princ të popullit të tij, sepse ti nuk e respektuar atë që Zoti pati urdhëruar." Pastaj Samueli u ngrit dhe u ngjit nga Gilgali në Gibea të Benjaminit, dhe Sauli kaloi në revist popullin që gjendej me të. Ishin rreth 600 veta. Sauli, Jonathani, biri i tij dhe njerëzit që mbetën me ta qëndruan në Gibea të Benjaminit, ndërsa Filistejt ishin vendosur në Mikmash. Pastaj nga kampi i Filistejve dolën disa cuba, të ndarë në tri grupe. Njëri grup mori udhën në drejtim të Ofraut, drejt vendit të Shualit. Një grup tjetër u fut në rrugën e Beth Horonit. Grupi i tretë mori rrugën e Kufirit që sundon luginën e Ceboimit në drejtim të Shëtëtirës. Në tër vendin e Izraelit nuk gjej as edhe një kovaç, sepse Filistejt thoshin: "Hebrejt të mos prodhojnë shpata ose shtiza." Kështu tër izraelitët shkonin te Filistejt për të mprerur kush plorin, kush shpatën, kush belin. Çmimi për mpreje ishte një pim për belin, për sëpatën, për sfurkun, për rregullimin e ostenëve. Kështu ditën e betejës nuk shija as shpat, as shtiz në duart e tër njerëzve që ishin me Saulin dhe me Jonathanin. Ata i kishin vetëm Sauli dhe Jonathani, biri i tij. Garnizoni Filistejve doli pastaj dhe u drejtua nga qafa e Mikmashit. 1 Samuelit, kapitulli 14. Një ditë ndodhi që Jonathani, biri i Saulit, i tha qytarit të tij të ri: "Ea, shkojmë drejt pozicioneve të Filistejve që ndodhen në anën tjetër." Por nuk i tha asgjë të atit. Sauli rrinte atëherë në skajën e Gibehaut, në shegën që është në Migron, dhe njerëzit që ishin me të arrinin në rreth 600 veta. Ahijahu, biri i Tubit, vëllai i Kabodit, biri të Finehasit, biri të Elit, prifti i Zotit, në Shilo kishte veshur efodin. Por populli nuk e dinte që Jonathani kishte ikur. Ndërmjet kalimeve në për të cilat Jonathani kërkonte të arrinte në pozicionin e Filistejve, kishte një shkëmb që ngrihej nga një anë dhe një shkëmb që ngrihej nga ana tjetër. Njëri quhej Bocet dhe tjetri Sene. Njëri nga shkëmbin ngrihej në veri, përballë Mikmashit dhe tjetri në jug, përballë Gibehaut. Jonathani tha qytarit të ri: "Ea, shkojmë drejt pozicioneve të këtyre të parë të prerëve. Ndoshta Zoti ka për të vepruar në favorin ton, sepse asgjë nuk e pengon Zotin të sigurojë shpëtimin me shumë ose me pak njerëz." Qytari i tij u përgjigj: "Bëj çka në zemër. Shko përpara. Jam gati të shkoj me ty, u ta dëshiroj zemra jote." Atë Jonathani tha: "Ja, ne do të shkojmë drejt atyre njerëzve dhe do t'i bëjmë që të na shohin. Po të na thonë, daluni derisa t'ju arrijnë, ne do të qëndrojmë në vend dhe nuk do të shkojmë tek ata. Po në rast se na thonë, e jani të ne do të shkojmë, sepse Zoti ka dhënë në duart tona dhe kjo do të na shërbejë si shenjë." Kështu të dy u pan nga garnizoni Filistejve, dhe Filistejt thanë: "Ja e brend që po dalin nga shpellat ku ishin fshehur." Pastaj njerëzit e garnizonit ju kthyen Jonathanit dhe qytarit të tij dhe than: "E janë të ne se kemi diçka për t'ju thënë." Atë Jonathani tha qytarit të tij:
Eja pas meje, sepse Zoti ka dhënë duart e Izraelit. Jonathani u ngjit, duke u kacavarur me duar dhe me këmbë, i ndjekur nga qytetari i tij. Filistejt binin përpara Jonathanit dhe qytetari pas tij i vriste. Kjo që masakra e parë e kryen nga Jonathani dhe nga qytetari i tij. Në to humbën jetën rreth 20 veta, në një sipërfaqe prej rreth gjysmë jugeri tokë. Merri u përhap në kamp, në fshatra dhe në të gjithë popullin. Edhe garnizoni dhe cubat u trembën gjithashtu. Madje edhe toka u drodh dhe u shëndrrua në një llatar të Perëndis. Rojet e Saulit në Gibeat të Benjaminit vështruan dhe panë që turma po shmëndaj dhe po ikte sa ndej këtej. Atëherë Sauli u tha njerëzve që ishin me të: "Bëni apelin për të parë se kush ka ikur nga ne." U bë apeli dhe ja, mungonin Jonathani dhe qytetari i tij. Atëherë Sauli tha i Jahut: "Afroj arkën e Perëndis." Sepse në atë kohë arka e Perëndis ishte me bitë e Izraelit. Ndërsa Sauli fliste me priftin, rrëmuja në kampin e filisteve vazhdonte të shtohej. Kështu Sauli tha priftit: "Hiqe dorën tënde." Pastaj Sauli dhe tër populli që ishte me të u mblodhën dhe lëvizën drejt vendit të betejës. Dhe ja që shpata e secili drejtoi kundër shokut të tij dhe rrëmuja ishte shumë e madhe. Vetë hebrejt, të cilët prej pak kohë gjendeshin me filistejt dhe ishin ngjitur bashkë me ta në kamp, nga krahina përreth, u bashkuan me izraelitët që ishin me Saulin dhe Jonathanin. Po kështu tër izraelitët që ishin fshehur në zonën malore të Efraimit, kur mësuan që filistejt po ja mbathin, filluan edhe ata të ndjekin duke marrë pjesë në betejë. Kështu atë ditë, Zoti e shpëtoi Izraelin dhe betejë u shtri deri në Beth Aven. Por atë ditë njerëzit e Izraelit ishin të raskapitur, sepse Sauli e kishte vënë popullin të betojë. I mallkuar qoftë ai që do të prek kushin para mbrëmjes, para se ta akmerre me armiqtë e mi. Kështu që asnjëri nga populli nuk preku ushqim me dorë. Tër populli hyrë në një pyll, kishte mjalt për tokë. Me të hyrë popullin në pyll, ai pa mjaltin që kullonte. Por askush nuk e çoi dorën në gojë, sepse populli kishte frikë nga betimi që kishte bërë. Por Jonathani nuk e kishte dëgjuar atin e tij, kur ai e kishte vënë popullin të betojë. Prandaj zati majën e bastunin që kishte në dorë, e ngjeu në hojet e mjaltit dhe e çoi në gojë. Kështu shikimi i tij u bë më i qartë. Njëri nga populli mori fjalën dhe tha: "Aty ju të ka vënë nga popullin ta bëj këtë betim?" Duke thënë: "Mallkuar qoftë ai njeriu që do të prek ushqim sot." Megjithëse populli ishte i rraskapitur, atëherë Jonathani tha: "Ati i solli dëm vendit. Unë shijova pa nga ky mjal dhe shikimi im u bë më i qartë. Sa më mirë do të kishte qenë, sikur populli të kishte ngrënë sot lirisht plaçkën që gjeti të armiqt. A nuk do të kishte pasur një masakër më të madhe të filistejve?" Po atë ditë ata i mundën filistejt nga Mikmashi deri në Ajalon, por populli ishte tepër i lodhur. Kështu populli u hodh mbi plaçkën, rrëmbeu dele, lop dhe viça dhe i theri për tokë, dhe populli hëngri me gjithgjakun e tyre. Këtë ja treguan Sauli dhe i than: "Ja, populli po mëkaton kundër Zotit duke ngrënë mish me gjithgjakun." Ai tha: "Ju keni kryer një shkelje. Rrokullisni më njëherë një gur të madh pranë meje." Pastaj Sauli urdhëroi: "Shpëndauni midis popullit dhe i thoni: Secili të sjell këtu tek un lopën dhe delen e tij. I therrni këtu dhe pastaj hani, por mos mëkatoni ndaj Zotit duke ngrënë mish me gjithgjakun e tij." Kështu gjithkush nga populli solli me vete lopën e tij dhe e therrin atë vend. Sauli ndërtoi pastaj një altar kushtuar Zotit. Ky ishte altari i parë që ai ndërtoi Zotit. Pastaj Sauli tha: "Të zbresim natën për të ndjekur filistejt dhe t'i zhveshim deri në dritën e mëngjesit dhe të mos lëmë asnjë prej tyre të gjallë." Populli u përgjigj: "Vepro si të duket më mirë." Atëherë prifti tha: "T'i afrohemi Perëndis këtu." Kështu Sauli e pyeti Perëndin: "A duhet të zbres për të ndjekur filistejt? A do t'i lësh në duart e Izraelit?" Por Perëndia nuk dha asnjë përgjigje. Atëherë Sauli tha: "Afroni këtu, ju gjithë krerët të popullit, pranoni dhe shikoni mëkatin e kryer sot, sepse ashtu siç është e vërtetë që Zoti, shpëtimtari i Izraelit, jeton edhe sikur të gjendet te Jonathani, biri im, ai duhet të vdes." Por asnjëri nga tër populli nuk ju përgjigj atij. Atëherë ai tha gjithë Izraelit: "Ju qëndroni në një anë dhe unë dhe biri im Jonathan do të qëndrojmë nga ana tjetër." Populli u përgjigj Saulit: "Bëj atë që të duket më mirë." Prandaj Sauli tha Zotit: "O Perëndi i Izraelit, na jep përgjigjen e drejtë." Kështu u caktuan Jonathani dhe Sauli dhe populli jo. Pastaj Sauli tha: "Hidhni shorë midis meje dhe Jonathanit, birit tim." Kështu u caktua Jonathani. Atëherë Sauli tha Jonathanit: "Më trego ç'ke bër." Jonathani tha: "Kam provuar pak mjalt me majën e bastunit që kisha në dorë. Ja, ku jam, kam për të vdekur." Sauli tha: "Perëndia e bëf këtë dhe madje më keq, sepse ti ke për të vdekur me siguri, o Jonathan." Po populli tha Saulit: "A duhet të vdes Jonathani që ka sjell këtë çlirim të madh në Izrael? Mos ndodh kurr. Ashtu siç është e vërtetë që Zoti jeton, nuk ka për të rënë në tokë asë edhe një fije flokun nga koka e tij, sepse sot ai ka vepruar bashkë me Perëndin." Kështu populli shpëtoi Jonathanin dhe ai nuk vdiq.
Pastaj Sauli u kthye nga ndjekja e filistejve dhe filistejt u kthyen në vendin e tyre. Kështu Sauli e forcoi mbretërinë e Izraelit dhe luftoi kundër gjithë armiqve që ndodheshin rreth e qark. Moabit, bijve të Amonit, Edomit, mbretërve të Cobahut dhe filistejve. Ai korthe fitore nga çdo anë që kthej. Kreu vepra trimërie, mundi Amalekitët dhe shlihoi Izraelin nga duart e atyre që e plaçkitnin. Bijtë e Saulit ishin Jonathani, Jishui dhe Malkishuhau. Dy bijat e tij quheshin Merab më e madhja dhe Mikal më e vogla. E shoqja e Saulit quhej Ainoam. Ishte bija e Haimazit. Emri i komandantit të ushtrisë së tij ishte Abner, biri Nerit, ungji Saulit. Kishi, ati Saulit dhe Neri, ati Abnerit, ishin bijtë e Abielit. Gjatë gjithë jetës së Saulit pati një luftë të pamëshirshme kundër filistejve. Çdo njeri të fortë dhe çdo të ritrim që Sauli shikonte, i merrte me vete. 1 Samuelit, kapitulli 15. Pastaj Samueli tha Saulit: Zoti më ka dërguar që të të vajos mbret mbi popullin tënd, mbi Izraelin. Tani dëgjoj fjalët e Zotit. Kështu thot Zoti ushtrive: Unë do ta dënoj Amalekun për atë që i bëri Izraelit kur i preu rrugën, ndërsa po dilte nga Egjipti. Tani shko, godit Amalekun dhe cakto shfarosin të gjitha gjërave që ai ka papasur fare mëshirë për të. Por vrit burra dhe gra, fëmijë dhe foshnjë agjiri, lopë dhen dhe ve dhe gomar. Sauli thirri popullin dhe kaloi në parakalim në Telaim, 200 mijë këmbësor dhe 10 mijë njerëz të Judës. Sauli erdhi në qytetin e Amalekut dhe zuri prit në lugin. Pastaj Sauli u tha Kenejve: Shkoni, të riquni, dini jashtë Amalekitëve që të mos ju shkatërroj bashkë me ta, sepse ju u tregua të mëshirshëm me të gjithë bijtë e Izraelit kur po dilin nga Egjipti. Kështu Kenejt u tërhoqën nga radhët e Amalekitëve. Sauli mundi Amalekitët nga Havilahu deri në Shur, që ndodhet përballë Egjiptit. Ai zuri të gjallë Agagun, mbretin e Amalekitëve, dhe vendosi shfarosjen e të gjithë popullit duke i vrarë me shpatë. Por Sauli dhe populli kursyen Agagun dhe pjesën më të mirë të deleve dhe të lopëve, të kafshëve të majme, të qengjave dhe të kafshëve më të mira, duke mos vendosur shkatërrimin e tyre. Por vendosën zhdukjen e tërë sendeve që ishin të një cilësie të dobët dhe pas një vlerë. Atëherë fjala e Zotit ju drejtua Samuelit duke i thënë: Unë jam penduar që e kam bërë Saulin mbret, sepse ai është larguar nga unë dhe nuk ka zbatuar urdhrat e mia. Samueli u trishtua dhe i klithi tërë natën Zotit. Në mëngjes erët Samueli u ngrit për t'i dalë përpara Saulit, por erdhën t'i thonë Samuelit. Sauli ka shkuar në Karmel dhe i ka ngritur vetes një monument. Pastaj është kthyer duke kaluar tutje dhe ka zbritur në Gilgal. Atëherë Samueli shkoi te Sauli dhe ky i tha: Qofsha i bekuar nga Zoti, unë e kam zbatuar urdhrin e Zotit. Por Samueli tha: Ç'është kjo blegërim dhënsh që më vjen në vesh dhe kjo pëllitje lopësh që po dëgjoj? Sauli u përgjigj: Këto janë kafshë që a kemi marrë Amalekitëve, sepse populli kurseu pjesën më të mirë të deleve dhe të lopëve për t'i ofruar si flijim e Zotit, Perëndisë tënd. Por pjesën tjetër e kemi caktuar të shfaroset. Atëherë Samueli tha Saulit: Mjaft. Unë do të tregoj atë që më tha Zoti sonte. Sauli tha: Fol. Kështu Samueli tha: A nuk është vallë vërtet që kur ishe i vogël në sytë të tu, ishe bërë kreu i fiseve të Izraelit dhe që Zoti të ka vajosur mbret të Izraelit? Zoti të kishte ngarkuar një mision, duke thënë: Shko, vendos shfarosjen e mëkatarëve Amalekit dhe lufto kundër tyre derisa të shfarosen. Pse pra, nuk ju binde zërit të Zotit, por u hodhe mbi plaçkën dhe bër atë që është e keqe në sytë të Zotit? Sauli tha Samuelit: Por unë ju binda zërit të Zotit, plotësova misionin që Zoti më kishte ngarkuar. Sova Agagun, mbretin e Amalekut, dhe caktova për shfarosje Amalekitët. Por populli mori gjërat më të mira që duhet të ishin shfarosur për t'i bërë flijim e Zotit, Perëndisë tënd, në Gilgal. Samueli tha: Ndoshta i pëlqen Zotit holokaustet dhe flijimet si bindje ndaj zërit të Zotit? Ja, bindja është më e mirë se flijimi, dhe të dëgjosh me kujdes është më mirë se djami i deshve. Sepse rebelimi është si mëkati i shortarisë, dhe kryeqënësia është si kulti i idhujve dhe i perëndive shtëpiake. Duke qenë se ke hedhur poshtë fjalën e Zotit, edhe ai të ka hedhur poshtë si mbret. Atëherë Sauli i tha Samuelit: Kam mëkatuar sepse kam shkelur urdhrin e Zotit dhe fjalët e tua, dhe kjo sepse kisha frikë nga populli dhe dëgjova zërin e tij. Por tani, të lutem, fal më mëkatin tim dhe ktheu me mua, që unë të mund të bie përmbys para Zotit. Por Samueli u përgjigj Saulit: Unë nuk do të kthehem me ty, sepse ke hedhur poshtë fjalën e Zotit dhe Zoti do ka hedhur poshtë ty, që ti të mos jesh më mbret mbi Izraelin. Ndërsa Samueli po kthehej për të ikur, Sauli i kapi skajnë e mantelit të tij që u gris. Atëherë Samueli tha: Zoti hoqi sot nga duart e tua mbretërinë e Izraelit dhe ja dha një tjetri, që është më i mirë se ti. Lavdia e Izraelit nuk do të gënjej dhe nuk do të pendohet, sepse ai nuk është njeri që pendohet. Atëherë Sauli tha: Kam mëkatuar,
por tani më ndero, të lutem, para pleqve të popullit tim dhe për para Izraelit, ktheu me mua që të bje përmbys për para Zotit, Perëndis tënd. Kështu Samueli u kthye me Saulin, dhe Sauli ra përmbys për para Zotit. Pastaj Samueli tha, më sillni Agagun, mbretin Amalekitëve. Agagu shkoj tek ai me qef. Agagu thoshte, me siguri, hidhërimi i vdekjes ka kaluar. Samueli tha, ashtu si shpata jote i la pa fëmijë gratë, kështu edhe nëna jote do të mbetet pa të birin midis grave. Pastaj Samueli e preu cop-cop Agagun për para Zotit në Gilgal. Pastaj Samueli shkoi në Rama dhe Sauli shkoi në shtëpinë e tij, në Gibeaun e tij. Samueli nuk shkoi për ta parë me Saulin deri ditën e vdekjes së tij, sepse Samueli mbante zi për Saulin. Dhe Zoti u pendua që e kishte bërë Saulin mbret të Izraelit.